Shoqëria civile ka protestuar sërish përpara kryeministrisë duke i bërë thirrje kryeministrit për të ndalur punimet në aeroportin e Vlorës. Këto protesta vijnë fill pas vendimit të Konventës së Bernës, e cila nëpërmjet një vendimi unanimi ka kërkuar këtë javë qeverisë shqiptare të pezullojë punimet për ndërtimin e aeroportit të Vlorës brenda zonës së mbrojtur. I bëjmë thirrje kryeministrisë së Shqipërisë që të ndalojë ndërtimin e aeroportit, të fillojë rehabilitimin në një jetë të natyrës dhe të zhbëjë gjithë vendimet që kanë bënë me zonën e mbrojtur Vjosnart dhe me zonat e tjera të mbrojtura të Shqipërisë. Dhe po kështu, edhe Komisioni Evropian është sigurisht në kohën e vetë për të përdorë gjithë mekanizmat e negociatave për të ndaluar këtë marrëzi që sjell shkatrim. Ndërsa sa i takon kërkesës së Konventës së Bernës, ajo vjen nëpërmjet çështjes së hapur që në vitin 2016 për lumin Vjosa, ku një nga problematikat e shtuara në këtë dosje është edhe aeroporti i Vlorës pranë lagunës së Nartës. Përveç ligjit për biodiversitetin, përveç ligjit për zonat e mbrojtura, i cili është shkelur në mënyrë flagrante dhe e kanë evidentuar me dhjetra shkencëtar, me dhjetra institucione ndërkombëtare, është shkelur dhe ligji për ndërtimet, pasi për një vit e gjysmë punimet janë bërë pa leje ndërtimi. Protestuesit lajmëruan se do të vijojnë protestat deri në zgjidhjen e kësaj problematike.